Teleshikues të nderuar, mirëmbrëma, ju përshëndes dhe ju ftoj si çdo të premte të na ndiqni në premierën e emisionit TV Arkiv. Do të shfaqim në ekranin ton një video të vitit 1977. Në këtë video shfaqet një personazh shumë special, një kampion botëror, një kampion i olimpiadave, i disa olimpiadave botërore nga Maqedonia. Dikur një djaliri, sot ai është në studio, akoma i ri, është Shaban Tërstena. Shaban, mirë se erdhe në studio. Mirë se ju gjeta, zonja Merita. Ndihem shumë e nderuar që keni ardhur, faleminderit që pranuat ftesën. Faleminderit edhe nga ona juve për ftesën. Shaban, në atë moshë që do të shohim videon, a keni menduar se do të bëheshit një ditë kampion botëror? Dhe ç'është më e çuditshmja? Gazetari që e ka bërë atë video është Ahmet Mehmeti, i cili e ka titulluar këtu lindin kampionët. Do ta shikojnë e do ta ndëgjojnë fjalët e një kampionit. Me zipre ta shohësh, po, po, pa tjetër, vetën tënde djali i vogël. Mëngjesit të dashur fëmi, këtu linden kampionët. Këtë titull këti emisioni nuk ja vumë rastësisht. Besoj se edhe ju të dashur fëmi dhe të pajtoheni me ne. Emisionin e sotën për ju e gjiruam në shoqërinë sportive Liria të Shkupit në të cilën bëjnë pjesë disa klube. Pre gjithë këtyre më aktiv janë klubi i basketbolistve, i cili edhe gjertani si klubi shkollës ka shënuar rezultate të lakmushme si në përgarat me shkollave fillore, ashtu edhe në për turnire të ndryshme në mbar Republikën. Ndërsa, klubin e handbolistve nuk patëm rast të agjërojmë sepse gjatë qëndrimit ton ata nuk gjendeshin aty. Pra, sot dhe të njihemi më hëllësisht me klubin e mundjes, i cili është edhe më masovik dhe numron mbi 65 antarë të regullt, kryesisht fëmi xhanës të shkollave fillore nga Shkupi, pastaj klubi i karatistve si dhe klubi i boksierve. Në vazhdim, do të njihemi me se cilin prej tyre veç e veç. Klubi i mundjes pranë shoqatës sportive Liria është antari Ligës së Maqedonisë dhe gjertani ka arritur rezultate të jashtëzakonshme. Nga çdo ndeshje, çdo turnir, antarët e këtij klubi janë ndarë me kupa, medale, diploma e mirënjohje të ndryshme. Madje disa antarë të këtij klubi janë edhe antarë të reprezentacionit ton shtetëror në stilin e lirë. Sukses që meriton të përmendet është edhe një medalje e artë dhe dy të argjenta të cilat antarët e këtij klubi sollën nga turniri ndërkombëtar i mundjes që u mbajt gjatë këtij viti në Athinë. Kurse në lojrat e vogla olimpike që organizohen në qytetin e Shkupit, pionerët e këtij klubi 8 vjet me radhë e mbajnë vendin e parë. E më falë për një moment. Si quhesh ti? Ismail Ahmeti. Ktheu, andaj të të shohin edhe shokët e tjerë. Cili ushtrim ishte ky tani? Ishte një ndër elementet më të mira të mundjes. Të mundjes. Po. A si quhet ky element? Si quhet? Ur me kthim mbrapa. Ur me kthim mbrapa. Për sa kohë ti e ke
e ka arrit këtë... Për një muj e gjysë. Për një muj e gjysë, e ke përvecu këtë. Po, a ke marrë pjesë në përgara, a ke marrë... Si, çfarë suksesi ke arrit atje? Mirë. Sa lufta i ke pas deri tani në përgara të ndryshme, në për turnire? Ka dhe turnira aqë. Edhe çfarë vende ke zonë? Vendet e parë. Vendet e parë, sare ke zonë vendet e parë? 8 herë. 8 herë ke zonë vendin e parë. A ke marrë medalja apo mirënjohja apo diçka? Medalja ka marrë edhe një diploma. Edhe diplomë ke marrë? Po. Shumë bukur. A ka edhe shokë të tjerë që kanë marrë diploma? Po. Për shembull, cilët janë, a mund t'i përmendësh? Shaban Tërsena, Ismet Jashari, Lokman Elezi, edhe... Ka edhe disa tjerë. Shumë bukur. Ti, a je në zanës i shkollës? Po. Cilën klasë ke? 5. Klasa 5. A çfarë suksesi ke në shkollë? Shkëlqysh. Bravo. Në me thanë edhe në zanës i mirë, edhe sportist i mirë. Po. Bravo. Ajë ti për një moment të ndërprejmë këtë ushtrim. Ajë prezento, si që është? Unë e qëmëm Shaban Tërstena. Shaban Tërstena. Cili ishte kjo ushtrim? Si që e kjo ushtrim? Kjo ushtrim është në Ura. Ura? Ura. Po, edhe për qëfar rastin të nevojitit kjo? Kjo rast... Për qafës e kokës. Do me thënë ushtron qafën, na? Po. Sa kohë ushtron ti këtu? Këtu ushtron një vjetë. Një vjetë. A ke marrë pjesë në përgara të ndryshme në për turnire? Ka marrë diplomë në përgara të ndryshme. Ke marrë diplomë? Po. A me thënë ke zënë dhe do njëri prej vendeve të parë? Edhe ke marrë diplomë në njohje. Të shkakton emocion Shaban, si u ndjeve? Dhe të vërdet, shumë interesant. Po unë e kumë dit se kjo... kanë ingjëzu për para ingjëzime tona ku kime bo stërvitja. Po, me gjithse, zonja Merita, një do gjojnë të gjithë, kjo është një fakt historik që ta dinë të gjithë, edhe pse aji e paska dhonë një titullë, lindën kampionë. Pikërisht këta duhet të themë, me ingjëzimin këto, nuk lindë kampioni, për më bo kampion, po kampioni bot me stërvitje, me punë. E ne deri tash i mashtrojmë njerëz dhe fëmijë tonë që lindë kampioni o është talent. Haroni e ka bërë në mënyrë figurative. Po, vetëm haroni, prandaj, a ishe gjithë këta fëmijë këto. Ku janë këta fëmijë? Këtë kanë qenë talenta. Ku janë gjithë ata fëmijët? Asë një nuk është. Po me punën teme, kër i kumë patë 15 vjetë, unë e kumë stërvit shumë. Do me thënë stërvitja e banë kampion. Dhe një vit e kam stërvitur qafën. Do me thënë, unë e kjenë vit është 1978. Po, 78. Unë e pikërisht, në atë vite kumë fillu të mirën me mundje. Kjo është për të falemdrua simbolin një riot, arkitekti, i këti formimin i shoqatave në përshkollave. A i ka qenë arkitekti i këti formimin e shoqatave, ka qenë Indere Alush Amiti. Në okfirin e shoqatave janë regjistru. Edhe, a i patë edhe ju vetë, embolistat, basketbolistat, karatistat, boksi, edhe mundja. Do me thonë, kretë ka qenë një shoqat në emër të shkollës liri. Klubi i karatistëve pranë kësaj shoqate sportive është formuar më vonë, por se këtu mbretëron një interesim më i madh dhe tregohet aktiviteti gjallë. Let's go! Hey! Hey!
Ja! Unë e quajmë sot Berisha. A jenë zanës i shkollës? Unë, po. Cilën shkollë pësa? Unë e mësoj në shkollën Liria. A cili ishte kjo ushtrim tani që e bani? Si kjo ushtrim që uhet të Kishodan. Sa kohë ke ushtru këtu karate? Unë këtu kam ushtruar një vjet. Një vjet. Edhe qëfar brezi ke tani? Ashtë kam brez të katërt. A cili është kjo merali pari, dyti, treti? I katërti. Kjo është i katërti. Në klubin e boksierëve ka një numër të mirë fëmijësh dhe pionerësh, edhe pse këtu është diçka më specifike. Për të ushtruar boksi kërkohet kontrollim special mjekësor dhe leje veçantë prej mjekut, siç vlen edhe për sportin e mundjes. Por se këtu është e ndaluar që të zhvillojnë ndeshje në boks fëmijët e moshës 9-15 vjeçar. Janë njerëzit, sidomos ai arkitekti që i ka organizu për me regjistru nëmër të shoqatave të shkollës, është Alyosha Mite. Indjerë, Alyosha Mite, ajo është simbol. Ajo ka qenë edhe në shoqate e kulturore, që i ka majtë edhe Ibe Palikuqën, me të vërtet ka qenë njëri vizionar. Ka bërë, shumë ka bërë. Ka qenë njëri vizionar që në të ko, për mi bo këta idejat, kur ka qenë pak situata ma ndryshe, në të ko. Po prandaj, kjo është një histori, është shumë interesant se është njëri ju të vetën, kur i këmë po 12 vjetë, edhe për fatë keqë, prandaj, thamë une, ku janë ata musa tjerë? Asë një. Ndërko, Shaban se dhja ishte bërë kampiona, po ja? Po, si dhjo është maj madhë, 7 vite maj madhë është prej neve. Pytja është ashtë ku janë ata talenta tjerë, pëse su bonën ata tjerë? Këngullja e bënë dhe puna. Këtë punë e bënë, zonë Merita. Mosaronin se nuk bëhet kampion me fjalë talent, apo pëse lindë kampion. Jo, lindë kampion duke punu. E një pra atineve, këmë qenon që këmë punu shumë. Parimi, si e di unë, është kështu. 10% talent, 90% punë. Je dakord? Unë e thamë 1%. 1% një afton? 1%. Jo, se janë disa të dhëna natyrore. Natyrore, zotin e ka bo kretë shnoshe mirë. Se cili njeri që është komplet mirë, që ka me bo falë edhe met-meta njerëzit, ata nuk mujnë me qenë 100%. Po ne imi të gjithë shnoshe mirë, edhe 1% kretë, puna e stërvitjave, është që arrinë njeri ju. Njëriu sukses. Ju e të regu pak për pare këmë pënu dhe në mëngjes për shkak projekteve gjithëto. A e shene, du me thonë, jashtë orarit ke pënu kene projektin, për me qenë i pregaditur. Edhe unë e një pre atinave këmë qenë. Njëriu zbotë kampion me 30 minuta. Ne fëmi kime qenë. Fëmi kime qenë. Po unë edhe si fëmi, me 14 vite, 15 vite, falë zotit punën teme edhe inteligencën teme si fëmi, kesh maj miri edhe u futa në reprezentacion. 250 dit, 300 dit, këmë qenë pregaditje, zonja Merita, një fëmi, 15 vjetë, me i përbalu, stërvitjet, me të vjetë. Sa orë punonit? Po tre herë punëshëm, kur ishëm pregaditje, po edhe plus privat, edhe plus orare të zgjatur, a? Gjata. Po, du me thonë se sa është e vështirë një fëmi 15 vjetë, 1988, ku më qenë reprezentacion me të vjetër, jo pionera kadetove, e mi përbalu një djalosh i ri, 15 vjetë stërvitjet, me të vjetër. Mesaj i shkëllqyër për ata që kanë ambicje, për të gjithë në fundit, një mesaj i shkëllqyër. A me ndonit... Qëllimi juaj vetëm, ishte të bëheshit një kampion, apo të mundit çdo kundërshtar, a ju ka shkuar në njërë ndërmënd, para kësaj moshës 15 vjeçare, por flasë, po shkojmë shkallë. Shkojmë, zërë Merita.
për me zbulu, për me fut në këtë sport, ishte zbulimi i vllavit tim. Po, pikë, ma morët pyetje, po. Ajo është, vllavi ka qenë kampionat, ishte Jugoslavisë në atërshëm. Ne kemi qenë një familje, po në mundje, ne kemi qenë një familje me kushte shumë të rëna, si çdo shqiptar kemi pasur atje, një familje e madhe, me 8-9 familje vllazni, me kushte të rëna, edhe vllavi ka ushtru disa vite për para me. Po me zise, me kushte të rëna, edhe një ditë, thotë, dëgjove, se është shumë interesantë, ne edhe vllavi kur ka ushtru, prindi nuk e ka ditë që po mirët me sport. Prindi jonë. Pse? Se ka qenë kundra sportit. Ka qenë kundra sportit. Edhe me një kusht që do të marrë unë ti në stërvitje, po mos me ditë prindi. Shkonin që urazi? E po vriti 77, a këtën 77, ku më fillu. Edhe me kusht që mos me ditë prindi. Nga shtëpia jonë, një japash ku këmë jetua, stërvitjen e parë e kemi bonë në palestrën e partizanit në Shkupi, e din gjithë këta që janë të Shkupit ku gjindët partizanit. Atje une 7 muj, 8 muj ku më shtu në stërvitet e parë atje. Atje ku më fillu? Jon Liri, atje. Atje hapet e mija kanë qenë fillim. Mande, me formimin e këti shoqatave të Liris, Shoqëria Liria e përcakton. Atjere vlavje, se kri që dha mucët, unë s'kam generacion, gjithë ata i kanë qenë për para me 2-3 vite. Unë jam vetë që s'kam generacion. Kretë ata janë 2-3-4 vite për para me që kanë ushtrua. Edhe, kur formohet shoqata, shoqëria në shkollën Lirinë që i tregum bokse, emboli, basketboli, edhe mund, edhe vlavi e thotë, shikohet, kanë shku të gjithë atje, shkohet dhe të atje, ku janë ata shokët e to, edhe unë e mande, u registrova, shkova në Liri. E nga Liria atje, ju e patë dhe ju vetë, ishte Inderja Allaj Bego, edhe treneri tjetër Hajrur Sinani, që e s'ka qenë asë njëherë në informacione, s'ka qenë asë njëherë, po kej dyti ka qenë simbol i klubit Liris. Pre atë ko, që është formu e deri në mbarimin e karierës të vetë, kur duhet pension, është simboli i Liris që e kam bajtë. Me kushtet të rënda, me diskriminim, falë zotit që aje njeri e majti edhe mbeti simbol, mbeti besnik mbeti i kësoj Liris që Liria nuk është dokë, edhe falë zotit edhe punën teme që e banëm klubin, ndër klubet më të sukseshëm në trojet tona shqiptare, edhe në Jugoslavi, falë suksesit tim, që të regova se ondra ime nuk mbetë si fëmi, po vazhdoj të realizojnë ondrat me suksesit botërore. I kujtoni ata personajës që flasin, vazhdojnë të kini të njihën? Qiko, ata fëmit, a i pavët që a Ismail Ameti. A i pak me i matë. A i ma i ma. A i është ka qenë jashtë zakonisht talent. 3-4 vite ka qenë për para meja. 3-4 vite, masë e na i tjetër, për fatë keqë, mirit, asë një këta nuk e vazhdu rrugën. Asë një, vazhdu në metëm vetëm në lagjat tona, këto në vendin tonë, për me arritë suksesin, më bodë, në sportistë, ndërkomtarë, për fatë keqë, asë një. Po duhet punë, se kjo e sportja shumë i rënë, e une një për atina jam që nuk u dërzova, vazhdova rrugën e suksesin. Keni kaq shumë histori sa është e pamundur t'i themi suksesi, nuk e di sa shumë medalje keni, 757? 735 fitore. Fitore? Fitore, vetëm 23. Nuk e di ku i mbani gjitha to medalje, keni vend në shpiku t'i vini gjitha to kupa. Ata janë fitore, 750 e diçka, janë fitore në dërkumtarë. Ndërsa medalet, po flasë të medale tash, që e kini pa ju atë fotografin me shumë medale. Në që unë e kam shumë medale. Po medalet ma të rësishëm, që e njef historia, që e njef njerëzimi, janë 19 medale, zonja Merit. Ne jemi pësue, sot adet, jemi pësue, na i logaritëm fitore, i logaritëm kampiona në lagjët tona. Na i thua e këto 19? E 19 medale janë botrore, nga lojnat mezdetare, evropiane, botrore, edhe lojnat olimpike.
Këta janë ajo simboli njerëzimit që njef medalet. E jo medalet që mi pësu na në përlagje tona, në për klube tona. Jo, po që aty e kishe marrë një loj medalje, që aty the ka marrë? Unë e thash 3-9 medale. Ate janë medalet e pionerve, janë medalet e shkollave. Medalet e tona, së kur qërë si dyu e të mijat, janë medalet gigante. Janë medalet jash zakonisht, që është, shiko, kalun 45 vite. 45 vite kalun, hala nuk dul një birë shqiptare me vazhdu rrugën tonë. Nuk dul, asë një nuk dul, për me vazhdu një hap me shku për para. Ne gjdo herë, po shiko, për kadetet, gjdo herë, jo vetëm kombion, gjdo kom për kadetet ka fitus, ka medalist. Gjdo herë kemi pat, edhe në atë ko, edhe unë këmë qenë kampion balkanik. Po unë nuk fleta vetëm me medalin balkanike për pionerë. Po vazhdoa për tritur, ma ndhe vazhduun për senior. Tash, ne, për fatë keqë, ne nuk e kemi. Zonja Merita, kjo është një realitet, një histori. Për fatë keqë, ku jetohme këto, në vendin tonë, këto në Maqedoni, unë jam 7 herë sportisti Maqedonisë. Jam 12 herë sportisti i qytetit i Shkupit. Është fenomeni përgjithshëm dhe në linjat të tjera të jetës, që nuk po riciklohen njerëzit e famshëm në shumë gjëra në fakt, ose bota internetit, ose nuk e di çfarë ndodh, ose periudhe tranzicionit çon në një lloj regresi, edhe përsëri rikthehet, se historia përkthehet. Nëse flitim për ashtu, përkundërsi, tash do të më pas shumë, pse ki kushtet, ki njerëz që ndihmojnë, përpara ne s'kemi pas kushtet. S'kemi pas kushtet, a shenë, ne imi mbledh kret mundësat e shkollave. Ska që vetëm këto, këtë shkollave, kush ka morë pjesë, edhe me një palesër atin, shkollën e liri, kime bo qëta ushtrime, kime bo ushtrime 30-40 minuta, se kanë fillu edhe atat vjetër, a pëtonë, se qka që kime pa në kështë. Kuru përbale me më të fortit e botës, pavarësisht fuqis ekonomike, politike, fuqis sportive, kulturore, të shteteve të mëdhajat botës, shkon një djalë fare i vogër, 19 vjeqë, shumë i ri njeriu, dhe bëhet kampion, nuk e disë, shfar njësie ishe. Prandaj, thash... Shteti besojt kam bështetur. Dëgjom, prandaj, thash une, kampion nuk lindesh, po bëhesh kampion me pun e me stërvitje. Në vitin 1982, të merit, nga pionere, edhe nga të rritur, edhe futen në vitin 1982 për senior, për dvjetër, është dalimi madhë shumë, kur je pioner, kadet edhe rritur. Shumë është dalimi madhë, më futë minë herë në për të vjetër, se ati ki kampionat të fuqishë. Profesionist, po. E tash une me 17 vjetë ju më përbalu me qëta kampionat, ju që po përbalu. Po pëse të futën në këtë kategori? Po se me punën... I përmbush një e kushtet. Po, natëllisë, me punën temet që përnojshë, shumë përnojshë, përveç stërvitjeve përnojshë edhe shumë, kështo vullnet jashtë projektit, ba, jashtë planit, ku përflasin, ku përbalova. Une fillova të përbalova me 17 vjetë. Në fillim, fillova në kampionatë në Evropian, ka qenë mujë në prill, në maj, ka qenë, në 28 kg. Edhe atje përbalona me disa kundështarë, po fitoj medalën e bronzë. Kisha disa fitore, po humba ka një kundështar tjetër, edhe fitua me da. Po qka është ma kryesore, tash mas disa mujve, se mundja që kështu i ka programet edhe sistemin, që mas disa mujve ishte kampionati botërore në Kanadë, e të moton të Kanadës. Edhe atje, në 28 kg, edhe pse këm patë shumë probleme peshën, edhe atje këm zri 5-6 kg, për me zrip në 28 kg. Për fatë keqë, mërit, në dëgjojnë edhe këta mirë, Shaban Tërstena s'ka shku asë një herë në gara me fatë. Kur s'ka shku, me thonë, i shala, kam fatë une në short, apo më s'ka grupër e një. Me qëfar ndjesie shkoje? Pse optimist, me vullnetin të, me punën që e këmë pregaditur, këmë shku, do të luftoj dherën sekundet e fundit. S'këmë shku 100%, pëse një tjallosë 17 vjetë, nuk mune s'këm patu në kushte, s'këm që kanë patë rësët amerikanët, pa kushte katastrofe, po me pregaditjen të me luftarak, shpirtnisht, ju në konë pregaditur. Edhe kohëllën e parë në Kanadë,
4 herë kampion botë ruse, zhirën e parë. Paramenone zhirën e parë me Rusin, 4 herë kampion botë, edhe 2-3 herë kampion Evrope. Po humba 2-1. Kjo është makrysore të adin këta tritë. Edhe kur humb 2-1, ndaj, një kundështari të fuqishëm, kampion, është fitore e jote. Unë e zuna fitore. Fitore, ma një pësi humba. Fitore një gjallosh me 17 vjetë, është fitus. Por nuk humb 12-0 apo me tush. Atere, dhije se i e përstej për i dopt. 2-1 shumë afer. Ama 2-1 është shumë afer. Një pik. Une, po, një pik, do me thonë shumë i e këtë qenë afer. Edhe kollën e dytë, se shkruna, dhe është me dëvërtet, kjo është ajo motivacionit që më ka shti ma shumë të mua për me ushtru, halon ma shumë. Kollën e dytë, kisha Ungarezi, që kishte shumë medale, botërore dhe evropiane. Atë vitë, aji u bo kampion evropian. Unë i trete, aji i pare. Edhe u dheqë luftën e parë, luftën, menoj, rundën e parë, 8-2 për Ungarezin. Shikoni, 8-2 një kampion evropian bote, e u dheqë, ndaj meja. Do me thënë rundën e parë, rundën e dytë, qka është qëllimi këto? Ti edhe 2-3 minuta e humbë luftën edhe shkonë në shikus, në publik, se humbë e nga Rusi edhe këta e shkonë në publik. Tash, kjo është atë që du të themone. Një djallosh, kër e shese është humbja luftën e parë, 8-2. Edhe futësh në luftë, kretë ata qka e ki në shpyrtin tonë. Deri momentet e fundit. A di qëfa qudira këmë po? Na tregon në një qudi. Qudira që dhe bota u befasun. 18 e këmë fitu nga rezin. Paramenone... Në raundin tjetër. Rundën e dytë. Në raundin e dytë. Se dy runda i ka pot, atëre mundja. Rundën e dytë, 18-10 e këmë ujtu nga rezin. Pra nda e thamë, luftone, mos u dërzone, deren sekundat e fundit, se sekundat e fundit janë ata që të binë fitore, janë që të binë edhe gzim. Po naturisht edhe humbjet binë, se ka shumë rastit që humbjet edhe sekundat e fundit. Po këta janë ata motivacionet për ata njerëzit, për ata sportistët që dojnë t'ja rinjës për suksese, janë një motivacion për të kaptuar se nuk dërzohet një riu sportisti kur shkane për gara ndërkomtare. Pra ndaj, ki ka qenë sfidusi me kampionat më të mdhej. Mande, zonja Mirita, kampioni olimpik, rrundën e tretë, shikoni, kampioni olimpik, ti me një kampioni olimpik po zhijesh, një sportist, një djalosh i ri, pa kushte, edhe zhijet me kampioni olimpik, edhe kampioni olimpik e fitoj. Nëse doni më bo, me arin suksese, pasha zotin, pa punë, nuk mundet të livret një medalë asë jasë shkupit. Asë jasë Macedonisë. Për ju janë bërë dokumentare, filma, shumë gjëra, sepse nuk është përsëritur me historia juaj, me sa di unë me ato pak një uri që kam për sportit. Dua të citoj një gjë që e keni thënë shumë bukur. Unë, Shaban Tërstena, nuk heq dorë dhe nuk dorëzohem para jush dhe nuk do të gjunjëzojmë para shteteve të fuqishme, sepse kam besim të madh në shpirtin tim sportiv dhe bindjen e plot se me pun të madhe dhe përkushtim do të arrij atje dhe do t'ju fitoj. Kujt ja adreson? Ku po shkoje? Pasha Zotit që na ka kriju, kjo është e vërtetë. A e kuptoni, prandaj thash, jam një sportist pa kushte. Kemi qenë edhe diskriminum, që shka qenë sistemi atëre në Jugoslavi. Me kushte shumë trana. Kush kanë qenë rusët, amerikanët, bugarët, turqët, iranët, japanët, mirit, ata kanë pat kushte që kretë shtete kanë dhonë. Kanë pat, nuk e di, shumë kushte, diçka fantastik. Dërsa une, që jam këtu para jush, që jam para publikut, pa kushte e që, A përfajsonit Jugoslavinë? Po, atëherë, Jugoslavia ka qenë, a përfajsonit Jugoslavinë. Por s'kemi pot kushte, s'kemi pot mjek, s'kemi pot diçka me na kontrolu, s'kur që kanë pot ata sportistat, masaj, apo ekip, a përfajsonit se, a diçka du me thonë, me pot i kushte, me talisu shpyrtin. Ty kërë alëgjët një rast. Shumë herë me këta kampionat e të shtetet të fuqishëm, kanë dalë
shumë herë, jo një herë, se unë çdo herë jam fitues. Tregova pre 1982 i vetmi sportist në ish Jugosllavi, jam fitues deri në 91-shën kur u shkatrua Jugosllavia. Do me thonë ti 19 vjet je fitues i medaleve, medale evropiane, botërore, olimpike, po flas medaleve turnirave. Rit. Cili sportist i ka asnjëherë? Asnjëherë. E para më nëse herë më ka ndonë në për gara finale. Rusët, amerikanët, bugarët, japonezët, shumë herë me këta kundështarë, se këta e në atë fuqishmit, që këmë patë problem. Hinshin në saun e masiratëshin, ka dy maserë, kundështarën tim. A nesër unë e do të medalë me ata. Paramënojë, qëfar lisimi ka patë a i kundështarim, duke masiratë, maserët. E unë e ngrati kështu në balë, sikur që shemi unë e to. E shikoje si i bardhë. Kur shumë, kjo është një dhimbje e madhe, prandaj shpyrti, edhe lufta ime, lufta rak, kur se më ndërzu para tina. Edhe nesmet i konfituar, edhe masajët i konfituar dhe kundështarët, i konfituar dhe ata shtetet që kanë bo fuqishë. A shku masajët. Prandaj e thamë shumë mirë ata, nuk jam ai që dërzona, pse jeni të fuqishëm, edhe politikisht, edhe ekonomisht, edhe me mundje, edhe i kom sfidu të gjithë. Them shembol, rusët janë superfuqi, matë mëllaj në mundje. Nga 10 kategori, vetë veta janë fitus i medaleve botërore, olimpike, evropiane. 7-8 janë medale kampiona. Do me thonë, 10 janë medalista, 7-8 janë medale olimpike, ose evropiane botërore. Dërsa une, që isha ban dërstena, që është para te, i kom sfidu gjdo herë. Rusët, gjdo herë i kom sfidu, si kom blon krije me që. Prandaj, jam ata që i kom thonë, nuk dërzona para juve, do t'ju fitoj. Duhet ta kesh pas edhe i natin e... Shiko, në kuptimin jo negativ të fjallës, normal, të nëzitjes. Gjdojere thamë, une, gjdojere më bilen... Shqiptari shkon pak me i natë. Jo, ndëgjohë. Unë jam shqiptar me punë, jam me sakrafisë të madhe. Ti me në pozitiv të fjallës. Edhe, une, më bëmboj shpesh këtë pytje, ku e more këtë forësë? Këm pa gjelezi, edhe të regoj edhe përsëri, gjelezin e këm pa të shpyrtë. Shpirti isha më pozitiv. Ego profesionale. Këm dëshbe me qenë maj mirë se Hasani, se Dragani, se aj tjetëri, këm dëshbe. Kur ti je qunë në oranë në 7 gjysë, me bo stërviti, më qunë 6 gjysë. Këm bo stërviti, edhe përsëri me ti këm bo stërviti. Prandaj këm patu në shpirti, këm shpirtin gjelos, ama pozitiv. Pozitiv. Edhe prandaj, ja ku janë këta medalet, këta fituse, merita. Kretë kjo është një vullneti i madhë. Shkëllqimi ka edhe, si të thuash, vuajtjen e vetë. Duket kështu, por nuk është aqelet, nuk të ashtron njëri me lule. Është e vërtet, ka dhe një rësjo pozitiv, ashtu si qka që edhe të ndimojnë edhe të përkrajnë, pa dyshim. Besoj e përbalur me të tila gjëra. Naturisht që kretë njëri, një sportist, jo vetëm sportist, gjdo njëri që e mërin kulmin e botës, gjdo njëri përbalot me sfidat. Gjdo njëri. Po, une, si një sportist i këti venit, si shqiptar, nuk këm pat kushte. Nuk këm pat kushte elementare. Ju paramenoni, vitin 1988, zonja Merit, shë ki popull këtu kështë, rrethë të rrethëkum. Une s'kum pat ku me fletë. S'kum pat ku me fletë. S'ka interesu njëri gjallë s'ka interesu për jetën time. S'kum pat ku me fletë, një dhëmë vogële kum patë. Derin 88-ën. Nuk shpërbleshit për gjithë këto? Asë gjën, asë një. A vishë edhe i shtetë, edhe kjo, së më ka dhonë. Qëka të flasë? Qëka të thamë, unë e kam? Asë gjën. Botëror i olimpiadës. Asë gjën, bra, kupton, me një fjallë shqipë po flasë. Nuk ka një shumë të caktuar nga... A e kupton, unë shqipë po flasë, unë e s'kam patë ku me fletë. Unë shqipë po flasë. Derin 88-ën ku me fletë në dhomën ku ku me lindë, dhomën e vogën. S'kum patë ku me fletë. Po unë jam qaj sportisit që nuk jo ku me dërzu. Ku me vazhdu përsëri me ushtru. Bila halon ma shumë. A e kuptoni shqipë po flasë, s'kum patë ku me fletë. Se s'u ka në të rëzu kërkush. Vetëm janë gëzu, kanë morë emër, pa qenë me muë. A u kuptoni, kanë këshirë interesat e veta, po me në të rëzu jetën, me ma përmesu. Pse punom në ine? Pse ti, ju, shembol këni ne dhe në mundë, pse? Për me punua, me pat një jetë ma mirë. Gjdo njëri që banë kisë trafis,
shkon për me ndryshu. Jeta ime deri në 88-ën zonë Amerika nuk ka ndryshu. Edhe mas lonat olimpike, mas kampionat evropian u bona i tretin ato vit, ma dha një banes në John Kennedy. Ma dha, duke me ndu se është dhurat nga shteti. Po kër u shkatru Jugoslavia 92-ën, atëherë ma morën banesën u deshke me ble. Ta privatizoje. Po, duhet u deshke me ble. Ta shune s'muj me thonë, s'muj me thonë që ma ka dhonë, s'une e ku mble me pare. Ha? Pra ndaj e thamë, nuk kam fitim një cent vogël. Para me nojve, zonja Merita, bohëm kampion, olimpik, bohëm gjithë ka medale, mu dali 20 veta në presin. Ha? 20 veta. Ha? Edhe shumica pra atina familja ime. Ha? Ku janë ata patriota? Edhe Macedonët dhe Shqiptarët. Ha? Ku janë? 20 veta dali një kampion e presin. Ha? Ju lutem, po mua s'pak s'më ka interesu. S'pak s'më ka interesu. Bile e thash une, këm pas shpyrtin, Gjolos, do të shkoj deri në fund. Edhe nuk ndale une. Deri në 91-shin, kur u presh Jugoslavia, që atere ndërpreva, edhe atere isha kampion mesdhetare, që atere ka qenë medale e fundit për atë sistem, për atë shtet. Faktikisht ju se keni njojt dështimin. Keni ndërprejë kur keni qenë në maj. Asë njerës këm ndërprejë. Nuk mund t'i themi të gjitha, duhet një cikël emisionesh, por do ndaloj në një moment për para se të ndajemi. Keni marë, do më thënë, jeni kampioni i vetëm në botë. Vazhdoni të jeni në kategorin e moshës tuaj. Do me thënë, lojnat olimpike, që historinet të cilve me sa e diun, kanë filluar në Athinë, mbi 123 vjetë në Mosgabohe, akoma nuk kanë djerë në këto 123 vjetë një kampion ashtëri sa kini qënë juve. Kjo është e pazvëndësushme, e pakonkurushme, është e jashtëzakonshme. Nuk doli më në tërbotën një 19 vjeçarë të bëhe kampion, kini mbeti vetëm. Kjo është me dëvërtet, është një histori shumë e madhe. Duke të regu në fillim që thash një sportist nga një shtet i varfër, nga një familje i varfër. Ishte kjo në Kanada që të regu? Jo. Thash, lonet olimpike të para kanë fillu 1896 në Athinë që e përmene ju. Për herë parë fillojnë lonet olimpike. Prej atere, deri në lonet e fundit që kënë 2016 në Rio, në Brazil, asë një nga ta shtetet më të fuqishëm, që janë, Rusia i ka 50 kampiona olimpike pre atër kohë, Amerika i ka që aty pare, ofër 150 kampiona olimpik i ka bota, asë një nga ta shtetet e fuqishëm, Rusia, Amerika, Japonia, Turkia, Iran, që ata jetojnë me mundjen, me ata kushtet financim, me kushtet supererore, halo nuk ka darë do një mundës pre atinave që mu bo kampion olimpik së kurunet që shumë bo me 19 vjeqë. Jo ma shumë, 19 vjeqë. Do me thonë, u bënën sa vite është lonat e olimpizmi që 125 vite, halo nuk dul dikush më bo me këtë moshën time që më bohën, për më bo kampion. Do me thonë, a e shi sa rëndë është. A e shi sa rëndë për më bo kampion. Edhe plus në atë moshën 19 vjeqarë. Merit, kjo është një histori, po për fatë kështë ne nuk e dini. A nuk është kjo për tyrë në Guinness? Po, ndëgjot, tash, nuk kemi. Ashtë natyrë, se kjo historia është, kjo nuk është, kjo është historia ime, po historia e botës është. Se është historia e botës që janë komplet, pëse ne nuk kemi shënime, bota shënime. Ne momi shënime, ma shumë të i kanë vlerat ata njerëzit që mirën për lagjet tona, që i për në gazetari, rritin shumë bloja. Ndërsa, që mu edhe si dyut, që kemi histori jasakonisht matë, te na nuk din shumë. Nuk din shumë, kjo është realitet, edhe ata që janë në pushtet. Une nuk i di, jo fletet për Shqipni. Pak, bikërish, në bashkë Shqipnia është aje ma shumë të që nuk ka lidhe me sukseset tona. Janë për shembol ata që miren me mundje, po jo gjithëse, më ka dohë shumë rastit, më ka dohë shumë rastit të jemë atje si musafirë.
shumë pak me dëgjuar. Po, në ndeshje ke qenë në Shqipëri, Kosovë? Po, je përballur? Jo, ndoshta tash dikur kam qenë dikur, ama tash. Po dikur, ja. Dikur, Shqipnia tash dul nga sistemi, dul nga dhatë nisin. Unë nga dhatë nisin u largova, po vona këto. Po çe du me thon çe në Shqipnia, në Shqipnia është mbrapa me suksese. Ata që marrën kampionatet evropiane, ata në rundën e tretë, jo kampionatet evropiane ku janë kret Evropa, ë, po i kanë dhënë. I kanë dhënë pjesë për shembull dhe shtetet më dopta, edhe është një grup që merren në këtë kampionat. Sikur është futbolli, ekipa futbollit që është sistem. Ata që s'kan shans me hin, merren pjesë me ardhezët, me xhamanët, e kanë bënë një grup edhe shumë mirë. Është ide e mirë se kur për jetë kishin shumë më u fut shtetet e vogla, si për shembull Shqipnia, Kosova, Maqedonia, Malezia, ku më dhe këta shtetet e vogla, edhe kanë bënë një grup. Pre ati grupit që bashk luftojnë me njëri tjetrin. Edhe një prej atyrave më shkon kampionati. Kjo është shumë mirë, sistem shumë mirë. Edhe një gjë tjetër që dua ta veçoj nga sukseset tuaja, në mos gabojmë në vitin 2000, keni një pik të përbashkët, një çmim të përbashkët me artisten tonë të madhe, që para ca ditësh ka ndruar jetë në Xhmije Pagarushën. Është shumë signifikative, shumë do me thënsh se një kampion i madh edhe një artiste e madhe, edhe pse ajo ka mbetur dhënda kufive shqiptar, por është patyshim këngëtare madhe. Cili ishte ky çmim që të dy kra për kra, keni shkuar dhe e keni marrë? Në vitin 2000, përveç që u shpalla sportisti shekullet në Maqedoni, edhe atje në vitin 2000 në Prishtinë u shpallën sportisti shekullet mbar shqiptarë. Do me thonë edhe në Bretnesha, unë jemi frumëzu me atë kongën Bareshe, sidomos edhe sot a ditë, është me të vërtet, u shpallëm të ditë në atë manifestim, ishte knasia madhe. Shaban, faleminderit, jemi në minutat e fundit. Televizioni jonë ka qenë gjithmonë i hapur për ju dhe do vazhdoj të jetë. Faleminderit nga ona juve, faleminderit gjithë ata që... Okej. Faleminderit. Teleshikues të nderuar, këtu e mbyllim emisionin me Shaban Terstenën. Patëm nderin ta kemi në studio, pam edhe një video të vitit 77-78, ku ai është një djalosh 12 vjeçar. Folëm për suksesin e tij të jashtëzakonshëm, folëm për sfidat, folëm për shumë gjëra dhe e lëm me kaq këtu me të tjera personazh. Natën e mirë, miru pafshim në emisionet e ardhshme.